Selamu aleykum, vlezër të nderuar. Thuaj e këto fjalë me bindje të plotë. Eshhedu an la ilaha illa Allah, wa eshhedu anna Muhammeden, abduhu wa rasuluh. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahut, dhe se Muhammedi është rob dhe i dërguar i tij. Thuaj këto fjalë me bindje të plotë. Se ka botë tjetër, ka xhehenem, ka dhe xhennet. Dhe me lejen e Allahut fiton xhennetin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ju përshëndes nga Medina.